Ka filluar sot kampionati 55 i shahut, kombëtar, individual, që do zhvillohet nga data 23 deri me 31 tetor. Dhe marrin pjesë 42 shahist, nga këta mjeshtrat veteranë Lypusina, Medni Veizaj, Fatos Omari, Teodor Siliki, si dhe mjeshtrat ndërkombëtar Ilis Seitaj, Vanila Dhami, Ilirka Kanaqe, Zeki Sula. E re këtij kampionati është se në këtë kampionat marrin pjesë jo vetëm meshkujt, por edhe femrat, bashkë me meshkujt pra. Dhe mosha tyre është shumë premtuese, sidomos vajzat me moshë 7 dhe 9 vjeçare, që është një surprizë e këtij kampionati. Besoj se këto do jenë dhe mjeshtrat e ashme ndërkombëtare të shahut shqiptar. Veç kësaj, ne shpresojmë që ky kampionat të sjellë edhe një cilësi më të lartë në nivelin sportiv, duke përballuar me sukses jo vetëm në veprimtari të ashme kombëtare, por edhe ato ndërkombëtare.